Mi stavo lì in su, che si è messo in polizia. Pa. Eh? Pa. Ok, hasta. Custode. Vieni come che il ministro, ministro. Io non ti garantisco tu ha fatto due scelte. Non sono in polizia. Quelle due, se non sbino te perché se non ti sei tu. Sto meno. Ah, da te, mi sbaglio. Per contare tu, hai già fatto? Ja foto da da da. Oder wir wenn ich das noch foto. Foto foto ist. Oder da. Sehen wir mal, da sich die Minister der Polizei machen hat. Polizei. Dann ne. Polizei sich selbst zum Salär per pago solo. Hallo, Roberto. Mi mamma. Sì, eh. Nuk shoh që punjë të erdhë më me të mali telefonin që falenderoj unë. Po jo mos nuk shoh gjë. Jo, të lutem. Në plan institucionale nuk shumë. Sinqerisht nuk ka gjë. Megjithatë, faleminderit shumë për angazhimin. Je i madh. E kam detyrim. Je i madh. Edhe mos e rrui kani për ato që thonë ata, se sa atravin e bërë ata legjë. A nga mushtare jot. A, në va. Se pale dhe nga ullësiu. O, poli dhe qik ullësiu, poli ullësiu. O. Ku jemi, la? Se shopi. Goni ma? Ishpa. Më këtë në mirë. Më ima, e, mu më duhet me shku pak atje. Ku më? E bulqiza. Po në dronë. Ne thomi për, shkesh për manandë, ju? Ne më mirë, ju e dinë. Po, e kam tjesë edhe vitin që të disipin. Ne atëm gjesh mu, disë do me gjemalin se këtë e kom të shkatin e komisionit sigurisë, ne bim lafin glish për manaltet, na duhesh për me gjemat madhe, se mu më duhet gjemat vogla, da omigujnë. Mirë, mirë. Po, ba e Gjemali në korente, po të kene autorizu si kretar komisioni. Gjemali ka pas vartës të dhe. Oro, kretar komisioni ka... sigurisë, e kini si shestët, d'akor? Kjude, a i thot, jem ushtari Breti, thot, se Breti ka kene komandat. Regull, regull, të marë, ba. Ate, mirë, pa. E më tesë, ka travi më në të kështë e mërë. E, po, të kemë më dhe ministë në të në telefoni, o kërë. E, po, e, so guim të vërë, A jesh ato të qitë ramën të fërë ramën të qitë qitë. Po të eja, vladë, se... Ato... Ti më pojtë ato shkërën e ke përkizë një? Në shtajtë gjusë më të qitë. A jesh o gujim dhe që në shtajtë gjusë. Unë ashtu ka të qitë dojë? Ha, dhe la, ta. Ha, dhe gjithë.